Bashkia Shkodër ka nisur punën për asfaltimin e blokut të pallateve në Xhabije, një nga investimet i cili u bë mollëshiri mes qeverisë dhe bashkisë një vit më parë. Tashmë ky investim ka nisur të marrë formë. Kryetarja bashkisë Shkodër, Voltana Ademi, ka inspektuar punimet ku është shprehur se po asfaltohen ato zona në të cilat ka përfunduar rrjetin nëntoksor. Po vazhdojmë punimet në bllokun e pallateve në Xhabije, po asfaltojmë një pjesë rëndësishme mbi të cilën ne kemi kryer të gjitha punimet nëntoksore. Gjithashtu edhe instalimet e ndriçimit dhe po bëhemi gati për shtimin e shtresave të fundit të asfaltit për të vazhduar më pas me pjesën tjetër. Sot unë jam e kënaqur që punimet janë të një standardi të duhur. I shërbejnë të gjithë kësaj zone, janë rreth 5000 banorë që marrin një shërbim. Ka ndonjë kërkesë nga banorë që ne po përpiqemi që ta adresojmë, që lidhet me hapësira për trotuare, shtesë apo për ndriçim publik shtesë. Ne do po i marrim në konsiderat, të gjitha kërkesat do të plotësohen në mënyrë që ne të krijojmë kushtet në standardet e kërkuara për të pasur një blok të pallateve në standard dhe një model, ashtu si kurse ne besojmë, sigurisht se projekti parashikon për të gjithë Shkodrën. Nga ana tjetër, vetë banorët kanë falendëruar kryebashkiaken për këtë investim. Unë jam banori, jo? Si është rregull? Hallo, bonjour, jeni po mirë? Bloku i pallateve në Xhabije është ende i papërfunduar për shkak edhe të procesit të shpronësimit për disa prej objekteve, vendim i cili pritet të miratohet nga qeveria për rënisjen e procedurave të shpronësimit për banorët.